vetëm flak, isha brënda. Ishte kjo ngjitur. U trëmbët edhe i gës, zbritet me njerë. Ja ta ne zbrita unë, kisha frizet të zbrisja. Po ku shë ka vendosur zjarin? Nuk tim gjë. Pronari i shpista, po jo? Po nuk tim gjë, është brënda për së shbrënda. Po t'ishte brënda dhe ishte tjekur e i. Ne ndeu që shpërthuje dera dhe klasit të një. Të njitë shkatin e katër të shikoshi vetëm të sebe shbërë.